Kampionati kombëtar i futbollit për moshat nuk ka nisur mirë për dy ekipet e Akademisë Vllaznia. Java parë e këtij kampionati ka përballur Kuqeblut me dy ekipet e Shkëndis. Të parët që kanë zbritur në fushën e lojës kanë qenë 17 vjeçarët, ku për Shkodranët starti i këtij kampionati kishte një risi në lidhje me stafin teknik, pasi ndryshe nga sezoni i kaluar kur drejtoheshin nga dyshja në Faiz Zhejani, Deniz Zmiani, këtë sezon në pankinë në krye të Vllaznisë u 17 janë emëruar Brikeno Bizi dhe Fatmir Kadia. Një gol shënuar nga Sulovari përmiç në minutën e 38 ka bërë që pjesa e parë të mbyllej me avantazhin e Shkëndisë së Tiranës me rezultatin 0-1. Kur pritej që Vllaznia të barazonte, është Nikola përmiç që shënon përsëri duke e thelluar në 2-0 avantazhin e Shkëndisë. Kur duket se Shkëndia siguroi fitoren, Jan Papaj dhe Paloka për Vllaznin që shënojnë duke e barazuar rezultatin në 2-2. Megjithatë, miqt nga Tirana nuk dorëzohen dhe duke shënuar në minutën e fundit me anë të Balliut ndëshkojnë Vllaznin brenda në shtëpi me rezultatin 2-3. Mënjëherë pas 17 vjeçarëve në fushën e stadiumit Reshit Rusi janë shfaqur dy ekipet U19. Një ballafaçim ky për javën e parë të kampionatit, por në të njëjtën kohë duke shërbyer edhe si një test kolaudimi për 19 vjeçarët, të cilët janë në prag të pjesëmarrjes në Ligën e Kampionëve të Evropës për të rinj. Edhe këtu befasia ka qenë pikërisht minuta e fundit e ndeshjes që ka ndëshkuar skuadrën kuqeblu. Goli i shënuar nga Leci për Shkëndini ka dhënë miqve fitoren me rezultatin 0-1, duke bërë kështu që të dy ekipet e Akademisë Vllaznia ta nisin në mënyrën më të keqe sezonin futbollistik. Dy humbje këto që patjetër do të jenë objekt analize për drejtuesit në mënyrë që Vllaznia e futbollit të moshave të rikthehet më njëherë që javën e ardhshme tek fitorja.